Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kemi një pyetje, thot pyetësi, thot besimin do të me pas thot tek natyra dhe tek krahët e veta. Dhe jo besime tek dallaverat dhe tek mashtruesit. Thot po nuk të pënuan duart e tua, nuk të jep buk as edhe një zot në botë. Bismillah, alhamdulillah, wahdahu wa ba'd. Pa dyshim se na për këtë çështje kemi fol në shumë vende, edhe në shumë raste, dhe prej shenjave të Allahut Azza wa Jall i kemi përmend tek video rreth pyetjes kur na bëhet për ateizmin. Allahu Azza wa Jall na ka tregu rrugën se si të meditojmë. Ne ka tregu destinacionin për me kuptu senet dhe se si ajo çka është prej qiejve, prej tokave dhe çka kanë to, nuk është rastësisht, s'ka mundësi me qenë rastësisht, po të njëjtin kohë edhe nuk është punë natyre. Natyrën e ka kriju Allahu Azza wa Jall. Tokën qeti ka kriju Allahu Azza wa Jall, kafshët që janë to shpest në qiej që fluturojnë në ajër, ndeti, gjithashtu kafshët, njerëzit, ndryshimet e ditës edhe të natës, nuk janë krijimtari e natyrës. Qysh ka mundësi? Allahu Azza wa Jall thot në Kur'an se në horizont thot ka shenja. Në horizont thot ka shenja. Për kënë, për ata që kanë logjik. Për ata që kanë logjik. Allahu Azza wa Jall ka përmend ndryshimin e natës edhe ditës. Thot inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Thot në krijimin e qiejave edhe tokës, ndryshimin e natës edhe ditës, thot ka shenja për ata njerëz që kanë logjik. Çka ka thonë për qiejt? Ka thonë min ghayri amadin tarawnaha. I kemi kriju qiejt, i ngritur lart, thot pa as një shtyllë që ju mundi mi pa. Nuk ka shtyllë. A mundesh me pa diçka? Çu shporin qielli? A ka një shtyllë dielli, hana? Nuk ka. Kurse na jena dëshmitar të një realiteti në tokë. Nuk mundet më ngrit diçka prej tokës, prej qoftë betonit, hekurit, pa pas në shtyllë dykon, as një ndërtesë pa shtyllën nuk ngritet lart. As një shtëpi s'mundesh me vendos në ajër pa pas shtyllat e veta në tokë. Allahu Azza wa Jall po thot e kena kriju qiellin min ghayri amadin tarawnaha. As një shtyllë hiç s'ka. Dielli s'ka shtyllë. Hana s'ka shtyllë. Allahu Azza wa Jall po thot në Kur'an. Thot çka? Thot e kena zbukuru qiellin me yzi. Është zbukurim natën. Po çka njëjtën kohë Allahu Azza wa Jall ka thonë i kena bo yzit, i kena bo shenja që ju mu orientu për to, në deti edhe në tokë, në errësirë, kur s'ka dritë, edhe është natë, qoftë kur je në deti, apo kur je në tokë, qysh orientohesh ka është veriu, jugu, lindja, perëndimi, përmes yjeve. Përmes yjeve. Kush ka bo këto? Natyra? Çka është natyra? A flet? A na orienton? A na i ka tregu të mirën edhe të keqen? A na ka tregu pse kena ardhur në këtë dynja? A na ka fol për pëshshmërinë e këtij qielli, e kësaj toke, ky sistem, kjo lëvizje e ekuilibruar. Ekuilibër total, shumë i madh. Thot Allah Azza wa Jall në Kur'an për diellin. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha wa dhalika taqdiru al-aziz al-alim.
Thot dielli hes në atë orbitën e vet, shkon në vendin e vet edhe kthehet. Kush e boni këto? Natyra, kush është natyra? Çu shkon mundsi? Nuk ja huq asnjëherë lindje e diellit. Nuk ja huq asnjëherë perëndimi i diellit. Çu shkon mundsi? Kush? Natyra, kush është një natyrë? A ka emër, a flet? A na tregon për diçka? A na ka udhëzu për diçka? Kurse Allahu Azza wa Jall na ka udhëzu për çdo sen. I ka përmend me shekuj më herët e pejgamberët e mëhershëm. Te ka pejgamberët e mëhershëm. Robi është mirë më kthy në Kur'an edhe me lexue tregimin e Ibrahimit alayhis salam. Çush ka ardhur te besimi në Allahun Azza wa Jall. Ka menu që njerë është dielli i Zotit. Masane hona, po kur ka thonë ai që shkon edhe kthehet, domthon lind edhe perëndon, jo, Zoti është gjithmonë i gjallë. Është sovran. I veçëndrueshëm, s'ka nevojë për ndihmën as kujt hiç. Edhe çka ka thonë? Ka thonë Zoti im është Zoti ai i cili ka kriju qiellin, ai i cili ka kriju diellin, ai i cili ka kriju hanën, ai i cili ka kriju tokën e kështu me radhë. Ky është Zoti jon, i cili na ka orientuar. I cili na ka orientuar. Allah xhallahu ta'ala thonë waqti fi lejli wan nahar. Edhe ndryshimin e natës edhe tokës vazhdimisht. Allah xhallahu ka thonë Kur'an, thot nata dhe dita thot e njekin njëra tjetrën. Hathitha, mënyrë të vazhdueshme, e ndjekin njëra tjetrën. Nuk ndodh kur hiç, po e marrim na me ndresh një dhomë dhe me vendos dritën to. Çka? Dikush do të më prek dikun diçka, qoftë prizmën apo me një komando diçka që më bë dritë edhe më bë natë. Më bë ertë edhe më bë dritë. Kur bëhet natë, duhet më dhes, më ndjes dritat, me prek prizmën. Kur vjen mëngjesi, do të më fikse, s'kena nevojë për to, më është drita e kujt? E diellit, ato që ka kriju Allahu Azza wa Jall, edhe nuk ka kur farmangësi në to. Kur farmangësi, ma tara fiha min futur. S'ka kur fa shregullimi, subhanallah. Jetoj me vite, me sene. Nuk ka asnjëherë shregullim. Në çështjen e diellit edhe të hanës. Në çështjen e natës edhe ditës, s'ka kur fa shregullimi. Kurse këto tona që ndreqmi na, prishën, ndreqën, do të ndreqën. Mi po, drita vjen vet. Dielli punon vet. Kush? Allahu Azza wa Jalla ka kriju atë punë. Allahu Azza wa Jalla ka urdhëruar me qenë shërbim tonin, wa sakhara lakum. Allah që ka të mgran, ju a ka nënshtru juve diellin edhe hanën. Nënshtrim tonën është. Për çka? Për njeriu. Allah që thotë nga bo njeriu më këmbës në tokë. Çdo sen çka është tokë është shërbim njerit është. Është shërbim njerit është. Për kishka kropin nëse nalet pak i mediton këto sene. Meditoj pak. Çështjen e natës edhe ditës çysh vjen, metoda, mënyra. Allahu Azza edhe këtë çështje e ka potencuar në Kur'an para më shumë se 1400 viteve kur nuk ka pas shkencë. Thot tuliju lejlu fin nahar. Thot nuk po të përmend një herë natë, as përmend një herë dritë, po tuliju hyn, futet. Tu shku tu ersu. Tu shku tu ersu, tu bo më art, pastaj shkon tu kthjell ty kështu me radhë. E ka kulmin, masani vjen të poshte, vjen mëngjesi, edhe tuliju naharu fi lejl, hin dita natë. Tor tu zbar, nuk po të përmend një drita nata, dita jo. Çka? Kjo është për rahmetit Allahut Azza wa Jall. Kjo është për mëshirën e Zotit që ne ka bën neve. Bo dita, punojmë çdo ditën, Allahu Xhallahu thotë që na bo wa ja'alna an-nahara ma'asha, na bo ditën për jetesë. Ditën e kena bo për jetesë. Çka? Kur vjen fundi ditës, shkon tu perëndu dielli, nuk bëhet për një herë natë. Po Allahu Azza wa Jall e kalon i qindin, e kalon namazin e qindis, edhe pastaj shkon tu ersu kadal duke humb dielli, disku i diellit duke ra poshtë prej horizontit tokës, edhe neve na duhet përgatitë po bëhet nata. Po bëhet nata. Çka nata? Për me pushu. Për me fjet. O gjallna lejla libasa. E këna bo natën, çka? Pushim. Gjum. E njëjta ndodh kur vjen mëngjesi. A ndodh për me një herë dita?
Jo, ka dalë duke ardhë mëngjezi i parë, mëngjezi i dytë, lindja e diellit, rrezet e diellit, tu përgatiten. Ka dalë, kush ka bëu këto? Natyra, kush është natyra? Kush është natyra? A ka emër natyra? A ka gojë natyra? A flet natyra? A ndëgjon natyra? A na përgjigjet natyra neve? Kur kemi probleme. O me jekshifu su, a thot Allah xhaka. Kush është ai i cili ja largon juve brengat, telashet, vështirësitë, situatat e këqija? Illa Allah, pas Allah të dhe s'ka kush. A nifët në histori. Natyra me emër që njerëzit më drejtu natyrës, oj natyrë, na shpëto. Kush është ai, thot Allah në Kur'an, i cili shpëton ty kur je në detje, në anije? Edhe vjen stuhia e madhe. Ka përmend Allah te popujt e mëhershëm. Edhe kur e kanë pa, s'kan qenë besimtar, kur e kanë pa që s'ka shpëtim tjetër nga ato stuhi, në atë anije i cili lëviz edhe gati përmbyset, edhe zhytet edhe fundoset, edhe i kanë ngrit dur njerëzit ku prej natyrshmërisë, njerëzve që i ngritin dur ku ka qielli, ka Allahu azza wa jall. Ya Rab, ya Rab.